të emocione. O, sa gjatë të timi së bashku me deri në fillim të qershorit. Kemi një rrugëtim të gjatë për të bërtëllum tërë njërës ndryshëm cilët kontaktojmë programin për t'i dhënë mesajët të rëndësishme, mesajët të bukura dashurie, ose thjesht për të rivendosur komunikimin me dikë me cilin kam patur një konflikt, një mosmarveshje, një problem. Zgjedhin programin për ta bërë dhe unë nuk mund t'isha më e lumtur. Siç është rasti i një mbese, e cila dëshiron që tek programi dua të bëj të lumtur, t'i jap një mesazh të bukur, shpresë dhe qetësie gjysh të saj 81 vjeçar, i cili që pas humbjes së bashkëshortes duket gjithmonë më i trishtuar. Mirpresim Ermonelën. Mirë se vjen. Si e? Mirë. E dashur. Ermonela, si thash, është në studion ton për të bërë të lumtur gjyshin e saj. Je shumë e lidhur me të? Shumë. Shumë? Shumë e lidhur. A është ai nga ato gjyshër që të ka rritur, që ka ndënjur me ty, apo ka ardhur lidhja më vonë? Jo, ka ardhur, nuk është se ka ndënjur me mua, sepse ai jeton në një qytet tjetër, unë në një qytet tjetër, por që është, nuk e di, thjesht sa herë që shkoja për shumë me pushime verore, kaloj atje, ose shkonim shumë shpesh tek ai, nuk është jam rritur me ta. Okej, po gjithsesi gjyshet janë shumë të dashur, dhe shumë të dhimbësur. Është kjo dashuria dhe dhimbshuria e ti që unë jam këtu. Dhe në fakt, Ermonela na ka treguar historinë e gjyshit, historinë e dashurisë e gjyshit, dhe gjithashtu historinë e jetës e ti. Gjyshi i Ermonelës quhet Xhevdet Shehaj. Ka lindur në 3 maj të vitit 1936 në Tepele. Fëmijërinë e ka kaluar në fshatin Meshgoran bashkë me familjen dhe që i vogël ka patur dëshirë që ta arsimojë, duke qenë djali vetëm i shtëpisë. E kishte si për detyrë që të kujdesej për familjen, kështu që nuk hoqi asnjëherë dorë nga ëndra e tij. Bëri vetëm shkollën fillore në fshatin Meshgoran, më pas bëri një vit kurs për vinçier. Dhe sot e kësaj dite kur flet me të, ai e përmend me trishtim faktin që nuk arriti do t'i ndjek më tej studimet. Pas i bëri kursin një vjeçar, filloi punë në kënetën e tërbufit në Lushnjë dhe aty kaloi pastaj në Korç në Maliq. Pikërisht në Maliq njohu dhe gruan e tij të ardhshme. Ajo quhej Shpatore, ishte 26 vjeçë, ndërsa ai ishte 28 vjeç. Shpatoria kishte dalë të mblidhte ujë te burimi. Vën takimi asaj kohe. Xhevdeti e pasi një vajzë të bukur, me gërsheta, të gjata, të zeza, me njëherë ju afrua, i kërkoj pak ujë, e kishte marretja. E ndrojtur dhe me kokën ullur, Shpatoria i dha të pinte nga kana që ajo kishte mbushur. Ai e pyeti për emrin dhe e bia kujt ishte. Shpatoria e dinte se ai ishte shoku i vëllait, sepse kishte shkuar në shtëpinë e tyre duke qenë se punonin bashkë, por siç ndodhte në atë periudhë, Shpatoria nuk e kishte parë sepse kishte qëndruar në dhomën tjetër. Ata u takuan disa herë, Xhevdeti ishte i bindur se ajo do të ishte shoqja ideale e jetës së tij dhe e kërkoi në shtëpi. Të dyja palët u takuan dhe dhanë pëlqimin që Xhevdeti dhe Shpatoria të martoheshin. Shumë shpejt ato u bën prindër të dy fëmijëve, të dyja vajza, Raimonda dhe Fatimeja. Po jetonin në Lushnjë, Shpatoria punonte në një fabrikë duhani, ndërsa Xhevdeti në fshatin Plok. Ai ikte në mëngjes, kthehej në darkë dhe për shkak të punës së Xhevdetit, pastaj u transferuan në Shkodër, ku po ndërtohej hidrocentrali i Komanit. Ktu lindën edhe dy fëmijët e tyre të tjerë, një djalë dhe një vajzë, Gjellushin dhe Mimozën. Pasi u ndërtuaj hidrocentrali i Komanit, gjysh Xhevdeti Ermonelës dhe gjysh Shpatoria u detyruan të zhvendosen sërish, kësaj herë në Elbasan. Shikoni pak se sa shumë lëvizje ka patur në atë kohë, që ishin transferimet nga njëri qytet në tjetër dhe si të ndryshonte jeta. Ai punonte me makineri të mëdha dhe gjithmonë e transferonin në vende ku bëheshin ndërtime të rëndësishme. Në Elbasan e çuan ku po ndërtoi metalurgjiku. Dhe ai duhet punonte aty. Pikërisht në Elbasan lindi edhe fëmia e pestë, Mirela. Elbasani ishte destinacioni i fundit pasi Xhevdeti dhe Shpatoria nuk lëvizën më, e ndërtuan jetën e tyre të 5 fëmijëve në këtë qytet. U rritën 5 fëmijët, u bën një familje e madhe. Ermonela kujton se gjysh Xhevdeti dhe gjysh Shpatoria e donin, e respektonin shumë njëri tjetrin, edhe pse në mënyrën e tyre disi tradicionale, duke qenë se Xhevdeti duhet punonte me orë të gjata, koha që kalonte me familjen ishte kufizuar, por përpiqej që të ishte gjithmonë prezent, sidomos gjatë festave. Ata shikonin bashkë televizor, e shoqja thurrte çorape, i hanin vaktet gjithmonë bashkë,
Kafën e kanë pirë gjithmonë bashkë të dy në balkon. Nxisnin njëri tjetrin, edhe kur përtonin të shkonin te fëmijët po bashkë. Shpesh dilnin po bashkë për të bërë ecje në qytet. Çevdeti thotë se si turshit që bënte e shoqja, nuk ka. Apo specat me gjize me ajk që i qante. Ndërsa e shoqja, mban mendër Monela që thoshte se burr si ky nuk gjen. Thoshte e kam plakun ëngjël. E vetmja gjë për cilën bënin debat, më tregoni pak, për çfarë bëjnë debat një burr dhe një grua më shpesh? Jo, ma ajo kishte qef blinte rroba. E vetmja gjë për cilën bënin debat ishte sepse ajo donte harxhonte shumë lek për rroba. Dilte te tregu i sendeve të përdorura dhe merrte orendit që i pëlqenin për në shtëpi. Por debatet e tyre ishin gjithsesi shumë për të qeshur. Gjyshe shpatorja i thoshte: "Ti bëhesh me nerva kot, se je nervik." Po s'ka gjë, bëhu me nerva, hajt, se vetë do t'kaloj. Jam mësuar me ty, të kam pranuar si që je, nuk kam ku të qoj tani, dhe prisa sa t'i bini nervat. Fëmijët ishin martuar, kishin krijuar familje, Xhevdeti dhe shpatorja ishin gjyshur të shumë nipërve mbesave, po shijonin pensionin, kur në vitin 2014, bashortja gjysh Xhevdetit, gjyshi Armonelës, ndërroj jetë për shkak të një hemoragjie cerebrale. Humbja e saj ishte një plagë shumë e madhe për Xhevdetin. Një plagë të cilën ai e vuan edhe sot. Xhevdeti ka qenë kudo me të. Dhe tani është vetëm. E ka përjetuar shumë keq edhe pse familja e ka qëndruar shumë afër. Bën çdo ditë të njëjtën rutinë sot. Ngrihet në orën 8 të mëngjesit, ha mëngjes, shikon lajmet, shikon parashikimin e motit, pastaj del me shokët për të pirë kafe. Por nuk del më në balkon kur dilte dikur me të shoqen. Nuk e sheh më atë të thurt riko dhe çorape. Dhe edhe pse kanë kaluar pothuajse 5 vite pa të, nuk ambientohet dot. Nuk po jeton dot jetën. E ka marr tristimi përpara se ka marr akoma veten nga humbja e shoqes dhe familjarët e dinë që thellë ai e vuan shumë vetmin pa të. Ermonela ka zgjedhur studion e duat bëhet lumtur për t'i thënë sot gjyshit e saj që nuk është vetëm që jeni me të dhe që duhet ta gëzoj çdo ditë si të jetë e fundit. Shohim momentin kur i kemi dhënë ftesën për të ardhur në program. Përshëndetje Arbana, përshëndetje publiku, dua të bëj të lumtur, ndodhem në qytetin e Elbasanit dhe kam një ftesë për zotin Xhevdet. Po shkoj ta kërkoj. Mirëdita. Mirëdita. Si jeni? Faleminderit. Kërkoj zotin Xhevdet. Po. Ju jeni? Po. Mund të vish një minutë, lutem? Një sekondë. Atëherë, unë jam një nga bustirët e programit Duat Bëjt Lundur. Të Arbana Osman, nga Top Channel. Po. Kam një ftesë për zotin Xhevdet, të shi që mos t'ga bëj person dhe t'bëj t'ytrytje. Di që ke lindur në majnë, di edhe që jeni nga Tepelena. E vërtet, nuk ga bëj dhe. Atëherë, kjo është ftesa për ju. Unë ju pres të shtunën e arshme në programin tonë të lutëm ftesën mos e vërë. Në regullë? Miru pashë. Të shojmë nëse ka ardhurë, se dëshyra mund t'jetë madhe, po ka dhe një mosh gjyshi Xhevdet, është 81 vjeç. Oni? Ka ardhurë dhe është këtu mbrapa, po shkoj ta marrë. Okej. Mirë se vini, knajsi. Aje mirë. Mirë, juve. Bravo, qoftë. Faleminderit. Juftoj të uleni. Po, tjetër. Në qëndër fare, në qëndër, të jesh rahat si në shtëpinë tënde. Si e? Faleminderit, mirë. Mirë? Mirë. Ju kemi munduar pak deri në emision, po është për një qëllim të mirë. Po, s'janë të kollajshme këtë gjëra. S'janë të kollajshme këtë gjëra. Ju e keni parë programin e ndishtni?
Pa tjetër. Pa tjetër. E dini do me thënë si funksionon, që pas t'i zarfi është dikush. Edhe për ty kam një zhvek të madhë. O, falemderit. Shumë të madhë, shumë të madhë. Falemderit. Shumë falemderit. Je një femër shkatë e zonja. Falemderit. Kush mund t'jetë? Unë kam 5 fëmijë, po 4 kam larkë. Një kam këtu, po unë them me mendjen time që kam një vajzën e vajzës këtu në shkollë, në universitet, dhe kam ajo, mos ka bërë një budalek. Mos ka bërë një budalek, ku t'i gjumë? Për para se sa të zbulojmë se kush është, dikush nga ka dërguar një mesazh, në fakt jo një, disa mesazhe për ju, i shohim bashkë. Përshëndetje Gjysmë. Para së gjithash, dua të falenderoj që ke qenë një gjysh fantastik. Të duam shumë edhe pse jemi larg. Desha të rëgoja këtë video, të thënë që të dua shumë. Edhe e di që nuk flasim shumë shpesh në telefon, por dua shumë, kujtoj këtë. Je një gjysh i përsosur, çdo herë që vi aty te ty kaloj shumë shumë bukur. Të dua shumë, shumë, shumë. Po bëjmë këtë video që të themi që të duam shumë. Edhe pse s'kemi qenë as herë afër, dashuria jonë për ty nuk ndryshon. Të e puthim fort Gjysh, miru pafshim. Miru pafshim. Ana, janë të forta këto. Janë të forta këto, a? Janë të forta. Dalin nga zemra ato lotët? Sa do, ta maqë vete nuk e mbandot. Nuk e mbandot. Po s'ka gjë, është bukur, emocionet janë bukur, është bukur në njerë, edhe kur qanë njerë ju. Edhe pse, gjyshet dhe gjyshrit janë shumë të dhimësur, janë shumë të dashur, edhe unë i guptoj edhe i mirë kuptoj të gjitha ta që kanë dhe në mesajet. Po tani është moment e zbulojmë se kush është personi që t'ka stil ty këtu. E shojmë bashkë dhe më thuaj nëse mund të flasë apo jo. Ajo është, ajo. Ajo është, ta ajo që dyshoje. Ajo është. Mund të flasë gjyshi? Flasë edhe me një shpyrë të flasë. Forca. Gjyshi, si të kam? Më bashkë qikë. Mbajmë. Atër gjysh, pëse të kam thiru këtu janë disa arsye, por po e filloj që prej largimit të nënës nga kjo jetë, që ka qenë një traume madhe për të gjithë ne, por për ty hapi plak shumë shumë të thella, sepse të gjitha ta që ju njoj me dim shumë mirë se qa harmonie dhe dashurje keni patur ju të dy, dhe se sa duesh, se sa e doni njëri tjetrin. Dhe normal që ka qenë shumë shumë e vështirë për ty. Por që nuk ta kemi thënë asë një herë se sa krenar që jemi që kemi një gjysh dhe po themi jemi, sepse duke qenë se unë kam ardhur vetëm këtu, nuk do thotë që prania ime nuk ka njerëz të tjerë. Kam ardhur për të përfaqësuar dhe shumë të tjerë që janë vajzat e tua, fëmijët e tu, nipri dhe mbesa që të duan shumë. Dhe jemi shumë krenar gjyrë se pavarësisht dhime së madhe që t'u kryua, ti nuk u përule kur asaj, nuk bërë kur viktime saj, sepse ti gjithmonë thua që jetën duhet ta mirëpresim, ashtu si shtë vjen me të mirat apo të këshijat e veta, na pëlqen apo s'na pëlqen dhe ti pikërisht kështu bërë. Dhe jemi shumë krenar për ty, gjithashtu duam dhe të falenderojmë, sepse ti nuk reshtë kur se qëni një shembull për të gjithë, me që farë dule situate apo së prova që ty të balafashon njeta, e të regon se sa i fort që je, dhe se sa imbajsht i atyre parimeve që ke në mëndjen të nda. Shumë falim deri gjysh. Gjysh, kam dhe një arsye tjetër. Në fakt, kjo është më shumë një këshill, duke qenë se ti na ke këshilluar gjithë jetës, sot kam ardhur unë për të dhënë ty një këshill. Kote e fundit ka ndodhur disa situatat të pakëndshme që nuk janë as pak të thjeshta për të përbaluar, sidomos për një person në moshën tënde, dhe pikërisht të situatat të kanë
mbyllur në vetvete, të kanë sjellë shqetësim, stres, dhe ajo çka është më e keq është se ti dhe fajson veten tënde kur e di shumë mirë që nuk je shkaku apo nuk është fajut se kanë ndodhur këto gjëra. Dhe kjo është padrejtia më e madhe që ti mund të bësh vetes tënde. Kështu që unë të këshilloj dhe do dëshiroja shumë që ti t'i lje më njanë këto streset, çdo gjë që ty të mundon apo të bën të shqetësohesh dhe të fillosh të jetosh jetën me ata persona që të duan, të respektojnë, t'i din vlerat, që e di se çfarë njeriu je ti dhe që të pranojnë ashtu siç ti je, me të mirat dhe gabimet e tua, sepse fundja askush nuk është perfekt. Dhe ti e di që janë shumë, ke vajzat e tua, ke nipri dhe mbesat, unë jam një prej tyre, dhe kjo është arsyeja pse kam ardhur këtu, që për të thënë që të duam shumë, sepse asnjëherë nuk të kemi parë gjysh si ai gjyshi në kornizën formale familjare, por të kemi parë për atë çka ti je brenda teje, atë dashurinë, mirësinë që përcjell, sa njëri sinqert që je ti, sa njëri dashur që je ti, sa njëri nuk e di, je i mrekullueshëm. Edhe dhe nuk lodhesh kurrë të nxjerrë më të mirat nga vetja për të na bërë ne akoma njerëz më të mirë, për të kuptuar se çfarë është e mira dhe e keqja dhe për të na dhënë ato vlerat njerëzore që duhet të ketë të gjithë. Shumë faleminderit gjysh. Faleminderit edhe ti për gjithë. Ti fore boll dhe me përk e boll. Po unë tre gjera të ti kam them dhe po ti them deri sa ti jem. Dhe këshilloji. Shkollën. E di. Mundov se shkolla të nxjerrë se lamit, shkolla të bën njëri. Të bën njëri. E dyta ti u rritë, u bërë mashallah. Ki kujdes në jetën tënde. Ki kujdes në jetën tënde. Se jeta për ty është e gjatë. Ki kujdes në jetën tënde. Gjithë njeriu që të takon. Mendo fort, gjyshi gjithë të ka këshilluar, të këshilloj. Mendo fort. Pa vepro. Dhe treta, ki kamon, bir gjyshit, shokëri në zide. Shumë shokë mund të thosh me mërëma me mjësi, po një ose dy shokë mund të kesh për vetët të dhe. Po te këto këshillat ka të gjyht, ti kam dhe me ko, dhe po të jam shkollën. E di, shkollën. Shkolla të ndjerë në jetë. Shkolla të ndjerë në jetë. Patë shkollën i këtë gjitha. Gjyshin, sa shumë dashuri kishe në këto një pritë mbesat për ty, a? I kam dashur fort. I ke dashur fort. Kam për shumë për këto. Se tjerën i kam pasur darkë. To i kam për këto. E kanë të reguar që ke qënë jashtë zakonisht të lidur me bashorët e në tëndet të ndjerë. Shumë. Barë muam, se unë punova 3-4 vitë në korë që u kam gjëzistu, kam përmurë më shumë në lidur centralit e në tëra. E kam njërë jetën të me di si kush e mira dhe kush e kikja. Pa ta ja thashe e kësaj që me ndo fort. Nëzirë mëndjen para në fjallë, mëndjen një du nëzirë ju, në ozitojtë. Dhe më hojë që fati, gjallë 23 vjetë, 24 vjetë, dishe në të moshën e re. Pa, mirë, ti e vete pe. E? Vete pe atë jetë e burimi. E? Na i ka të reguar të gjitha. Nuk e di si vendosa, se shumë kisha parë shumë gjera, por nuk e di si vendosa atë të fratë në vend. Dashuri me shikim parë, e? Me shikim parë, por ka pasu gjyshe të mirë, e më thoshe, birë gjyshe, në nësë thoshe, ku shumë për pyrë të pijët, thoshe, që kem në kalit të rashitot, atë jetë oveqë, atë jetë vajta. Qartë mungonë më shumë nga jo? Mëra një fatë, jo për mua, po për prindit e mi. Për prindit e mi. Ajo mi kam bajtu në për lëvëndorësë, dhe ajo për mua është pavdekshme. Qëfarë...
Çfarë të mungon më shumë nga ajo? Dashuria, dashuria. Asgjë tjetër. Nuk e shpret. Bana nuk e shpresoj një të tillë. Si duat ato fjalët e asaj gruaje, unë studia e ka qenë nuk e di. Vdek që janë duart e tua, dhe duart e mira. Oh. Si erdha ai shpejtu, se mos kështë harba shpejtu, ajto kështë rëmë këtu dhe që bërë copa, gjak dyja janë. Ajo herë, unë vajta dhe porja këshu, si që a gjeshu akoma, bam se erashmë, thëmë, ajo po gatua dhe këtë që e nërmend të pirim i godë verë, të dy bashkë. Vërtet. E kështë e sku kërë mishin, patatet e kështë përgati, as verën se pim, as mishin shangë, as je. Ishte shumë e papritur, e? Nuk e di, ajo kanë varë shumë. Por, gjithë jetës për këtë këta. Pa, pa. Të ka shkruar edhe një letër që do jetë, besoj, emocionale. I dashur gjysh, si fillim më thuaj, a jam unë besa jote e preferuar, apo është akoma një pyet Emiliano? Sepse... Zdoj që ka vë njërë vetë. Ti e gjyshi imi preferuar, por ti e diktë. Dhe që ti jem akoma më shumë e preferuar a jote, doja të cilja në studio për një surpriz të paharrueshme. E kur të të pyesin këdo më shumë, ti ta kesh emrin tim të parin. E ka. Nëse lejohet, qoftë edhe pas Emilianos. Nejse, vazhdo të duash edhe Emilianon, e di se veç ati diku në zemrën tënde ka vënd edhe për mua. Me zgjithë gjërave që të bëjnë ty të veçantër, se ti më ke mësuar të jem njeri. Më ke treguar çdo histori tënden, si një histori ku unë në fund duhet mësoja diçka. Si shok i ka pasur këto, jo si fëmijë e fëmisë, po si shok. Dhe në fund unë mësoja... Këto i ka për zotit të mbarë, zotit, zotit, po të eci në shumë deri në fund. Deri në fund. Më ke bërë ta dua shkollën, ta dua për vete dhe për ty, për ëndrën tënde të hershme që mbeti në sirtar. Më ke thënë vazhdimisht se shkolla është tesari i çmuar, që ta jep pavarësinë. Më ke mësuar të mos lejoj askënd më shkel me këmbë. Dhe pastaj ka gjëra që më ke treguar me shembullin tënd, si shembulli që familja është gjithmonë e para. Në emër të të gjithë gjërave që më ke mësuar, kam dashur të të sjell sonte këtu, për të të thënë që un jam besa e gjyshit. Jam zënëse e mirë dhe i kam dëgjuar këshillat e tua, si që dëgjojnë fëmijët një histori të bukur, si që shohin të rriturit një film të bukur, dhe unë sonë të duat të them se do jemi gjithë një bashk, gjithë një familje, si që na ke mësuar ti. Vetë kem be, sa edhe ditët të janë, tretë nërësi, unë kam qenë me fat gjysh sepse kam patur një udhërrëfyes të mirë, për herët kur qaja dhe për herët kur doja të luaje. Ti ke qenë aty gjithmonë dhe je ende. Për mua kjo ka rëndësi, që ti je ende, si mbrojtja nga ndonjë debat me prindrit, si përgjigje për paqartësitë e mia. Sepse këtë bën gjyshrit, janë mjeshtra për dëruar fëmijërit paharrueshme dhe për t'i mbrojtur niprit nga prindrit edhe kur bëjnë zarare. Dhe janë mjeshtra për gjetur zgjidhje të thjeshta për problemet komplikuara. Gjyshrit janë edhe shpirti festave, si ti, sepse ti na mbledh të gjithve. Dhe është kaq bukur kur mblidhemi të gjithë familja jonë e madhe. Kur vi nga jashtë, kur ulemi dhe flem në dyshemet të gjithë bashkë, sepse asnjëherë nuk na zesh shtëpia. Po është bukur të mos na zërë shtëpia dhe t'i hojnë zërat tan. Është bukur të ulemi rreth teje dhe të dëgjojmë si ishte një herë një kohë moj bi. Është bukur të bisedojmë deri vonë, dhe ti të ngrihesh nga gjumi i natosur që nuk të lëm të flesh. Por edhe kur nuk jemi të gjithë bashkë, është bukur të dalim jashtë për drekë ose pranverë, të rrim edhe në shtëpi, të shtrojmë një mbulesë të madhe me kuadrata mbi tapet, të ulemi të tërkëm kryq sikur jemi në piknik. E mban mend?
Kjo kem shërë mami më. Ira. Gjyshim, e di që ke ca kohë që ndihesh vetëm, por nuk je vetëm, dhe nuk kemi ndërmend të të lëm vetëm. Ne do të shohim prap bashkë të Olgën, dhe do më tregosh se ndonjëherë ishte dhe bukur të jetoje me kolektivin. Do shohim bashkë edhe kapedanin, dhe do qeshim me të, për mënyrën se si ai gjykon gratë. Do ulim në divan për të më treguar se sa e dhimbshme ishte lufta e klasave, sa familje të shkatëruara ke parë në pluk, sa njerëz mirë ke njohur atje, po dhe sa të frikshëm ishin ata që ruanin. Do më tregosh prapë dhe sa e vështirë ishte të jetoje në një vend të izoluar prej ku nuk ikje dot. Dhe mbase, se sa frikë ishe nëse puna shkonte siç duhej, se rrezikoje të shpallesh sabotator. Do më tregosh se si ishte të jetoje në atë sistem. Se ne të rritë të sotëm nuk e dim, ne kujtojmë se jeta është au i ju, si shtu ati. Unë do vi prapë për pushime verore të shpia jote. Basë e kur të marrësh pensionin, do dalim prapë bashkë në qytet të ecim deri nga Kalaja. Të më tregosh dhe njerë historinë e jetës tënde, nga Maliqi, në Lushnje, në Koman. Të më tregosh për Shkodrën, hidrocentralet, metalurgjikun. Të më tregosh edhe njerë si e njohë Gjyshen, pra një burimi, si e pyete për emrin dhe si të dha ujë nga kana e saj. Si në përkëng. Ja, po vjen pranvera. A do dalim te parku i qytetit një xhiro me biçiklet, a do më blesh prap moll sheqeri? E ja, dhe mollë dhe sheqerit gjyshi si atëherë. Gjyshi. Udo, bëna. Kujtimet bukur, a? Jo, bëna. Unë kam rrethë në Shqipërisë tërë. Por, kur betë fëmija i mirë, është një gjemave. është një gjemave. është një gjemave. Atëherë do me thënë që ja ke dalë, është përmbushur qëllimi në jetë. E di që një histori e bukur, e di që juve jeni emocionuar, po mua më vjen shumë ligësht në zemër ta shikoj këtë gjyshin me lot në sy, kështu që nuk dua ta shikoj më duke qarë, sa do që është emocionuar shumë. Dhe dua që tani t'i bën një surprizë të bukur. Më ka thënë Besa që shikon edhe televizor, shikon edhe programe në televizion, dhe më ka treguar. Sidomos ua, okej. Po veç me e më ka treguar që ke një më të preferuar se unë, edhe unë nuk mërzitem. Për kundrazi, ai është i preferuar gjithashtu i të gjithë shqiptarëve që e duan. Shiko këtë kemi sjell sonte gjyshi. Edhe që parë të durangojë mu, edhe që parë të durangojë. Edhe që parë, plumë, edhe që parë të durangojë. Kënaqësi e zakonshme? Je i përveçëm. Je i përveçëm. Është sinqerisht kënaqësi e zakonshme që jam këtu. Dhe duhet të të thoja disa fjalë nga zemra, shumë sinqerisht. Ti thua që... Unë e pash e ti ke shumë nipër e mbesa që duan shumë. Ke një familje të madhe që do shumë. Shumë. Por të dishë sot, ke edhe një nip tjetër, pak më zhurmë atë gjithë si puna ime, po ke edhe një nip tjetër që shtohet. Dhe sigurisht që do vi gjithmonë që të diskutojmë dhe të flasim. Po si edhe burë, si undodhe, e? Si undodhe, o burë. Dhe do vi gjithmonë që të flasim për temat dhe për gjithë shka. Bilbit ka përstoti. Bilbit. Ej, po e shikon e misionin e Marinit, e? Bilbit. Gëzon një, ti ishë mirë, me shëndet, dhe ato që bënd ti, që po bënd ti, të rallë jenë. Falemdiri. Në të rallë. Falemdiri. Zoti... Po, do vi ti diskutojmë bashkë temat? Pa tjetër. Pa tjetër. Do të apim dhe shumë shpesh kafen bashkë në mëgjes? Pa tjetër, pa tjetër. Patjetër. Marin, a e peqe edhe gjyshi, si që të visti me emisionin ku do në për Shqipëri, edhe gjyshi ka lëvizur në për Shqipëri. Edhe gjypari e bërë mua vetë. Nga, ku ke jetuar gjyshi? Në Shkodër, në Lushnje,
Në Korç. Në Korç. Në Korç, në Korç, atje, atje mora dhe gruan. Kem... Atje mora dhe gruan, e kesi preferuar Korçën, më duket. Marin, që i rastin të falenderoj që vjen gjithmonë, i gatë që më gjithmonë Marini, e sa herë që i themi edhe vitin e kaluar edhe këtë vit, sa po i themi direkt vjen Marini edhe... Është kënajsi dhe do jem absolutisht gjithmonë shumë dhe akord jem këtu, aq më tepër me njerëz kaq të mirë, me të cilët në fakt njeriu i mbushet zemra plot. Kështu që unë sinqerisht uroj edhe 150 vjet, sepse ky vend po ta siguroj ka shumë nevojë për njerëz të mirë, për njerëz që e duan, për njerëz që ngrihen çdo mëngjes dhe janë të gatshëm të sfidojnë çdo gjë. Unë kur dëgjoj ty, nuk e dua zonë. Amen. Jo, do të të lodh kështu drejt për drejt shumë. Më lodh si duash, si më lodh, si duash. Edhe i kem. Ti ke qenë i lidhur me gjyshin tënd? Je i lidhur me gjyshin tënd? Më fal nëse të pyes, jeton akoma gjyshrit e tu? Jo, në fakt. Jo. Asnjë prej katërve. Prandaj thash ke një nip. Fëmijë ku i ke? Akoma. Pyete. Më kanë bajtur malet larg. Do ta pyes, po. Shiko, i jap një fartë të drejtë. Pse? Pse? Ka ndryshuar koha në gjerat. Ka ndryshuar koha. Ëh? Ëh. E sot të gjithë ashtu si që do ky, si që shpi. Si që meriton ky, nuk është kaq e thjeshtë. Nuk është se shë kolaj. Se shë kolaj. Por vetëm të jap një këshillë që hapat me shkurtër mos i bëj gjëra. Patjetër. Të sigurta. Gjysi. Se njeriu njëherë martohet në jetë. Patjetër, nuk diskutoj. Se dielli, dielli të di kur lind, pastaj kur perëndon nuk lje. Do ta ishte ekranin ta përqafojmë edhe mbeskën që po ju shikon aty me shumë dashuri, e heqim atëherë. Patjetër. Hajde, hajde. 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 Edhe dhja dhe ishe e sigurët me 100% ku shdoj që pyëse, ajo e ka bërë. Ajo është. Ajo e ka bërë. Ukzove, kjo është pyetja. A je i lumtur, atë kemi bërë sa do pak të lumtur. A je i lumtur jam sa... Edhe mosha bëndë vetë i kemë, ajo për... Më ka i kërë lodhja. Të ka i kërë lodhja, fare. Jam për djaleri. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë që keni qenë në studio. Faleminderit Marin Memës. Marin, ku do jesh javën tjetër ti? Të shojmë. Unë diet që nisem, po se ku shkoj. Se ku shkon navigatori. Kjo është e vështirë të thuhet. Gjithsesi ne do të ndjekim gjithmonë me kënaqësi. Faleminderit shumë që keni qenë me ne. Faleminderit. Ajo çim. Bye. Faleminderit. Na do mirë tani. Ja të kemi sërish të bashku me duat të bëjtë lumtur. Në këtë studio, tani do të presim një baba. Një baba i cili në tërmetin e 26 nëntorit ka humbur në mënyrë tragjike vajzën e ti. Por, si pasojë e disa ndodhive që në jetën e ti bashkëshortore ka ndodhur pas tërmetit, ka frikë se po humbet edhe vajzën tjetër të ti. Me presim Ilian. Mirë se vjen, Ilia. Ju shëndetje, mirë se vjen. Të ftoj të ulesh. Ilia Byqiku që kemi në studio, ka lindur në Tiranë, ka mbaruar shkollën 9 vjeçare dhe në moshën 17 vjeçare ka nisur të punojë në ndërtim. Më dy korrik të vitit 1990, Ilia ka qenë një nga ata që kanë hyrë në ambasadën gjermane. Ka emigruar në Gjermani për 8 vite e gjysmë. Në shtator të vitit 1994 ka njohur me shkuesi Rozetën, që në atë kohë ishte 18 vjeç. Ilia ka një diferencë prej 12 vitesh me të. Për 3 vjet Ilia shkon dhe vinte nga Gjermania. Pastaj në vitin 1998 shteti gjerman e ktheu në Shqipëri Ilian. Ai u bë baba i vajzës së tij të parë. Në vitin 1999 erdhi në jetë vajza e dytë Jessica. Për vite me radhë, Ilia punon të qfar t'i dilte, ndërsa e shoqja kujdesej për vajzat. Kishte bërë në shtëpi disa rregullime me paratë që kishte sjellë nga Gjermania, kishte emigruar në Greqi me punë sezonale,
por edhe pse punonte punë kraut ndryshme, të ardhurat nuk mjaftonin. Na ka treguar se gjithnjëja ka dorëzuar pagën të shoqes, që ajo të merrte ushqimet dhe të paguante faturat. Ilia ka emigruar dhe në Itali, por nuk ka qëndruar gjatë sepse nuk ka ecur. Ka shkuar sërish në Gjermani, nuk arriti të stabilizohej. Na ka treguar se për rreth 6 vite balkonin e shtëpisë së tyre e kanë kthyer në një dyqan lagje, ku punonte Rozeta, më të shumtën e kohës, ku mbaronte punë punonte edhe Ilia. Na ka treguar se marrëdhënia e tij me vajzat ka qenë gjithmonë shumë e mirë. I ka dashur shumë, i ka çuar në shkollë deri në 9 vjeçare, i ka pritur kur mbaron mësimin për t'i çuar në shtëpi. Ka marrë këtë shëtitje me to. Na ka treguar se kur kthehej nga puna, ju kushtohej vetëm atyre. Na ka treguar se duart e tyre të vogla hapeshin dhe shkonin ta përqafonin me vrap babin kur ai vinte. E kanë dashur shumë të dyja. Dhe Ilia i ka dashur shumë të dyja. Mendon se të dyja i ngjajnë Ilias. Nuk kanë qenë grindavece, nuk kanë koheshin, nuk qanin. Të qeshura, kur ishin të vogla, ishte tiste me karrocë. Pra nga Gjermania ju ka sjell karrocat, patatina, gjithashtu patina, në kohën që ato kërkonin të luanin si shoqet e tyre. Kur vajzat po rriteshin, ishin me njëra tjetrën, ishin motra dhe shoqe. Nuk ishin nevojë që jati të shoqëronte më për në shkollë, por ai dilte me to fundjavave, ju blinte gjithmonë çokolata, akullore, panine. Mban mend se kur Sabina, vajza e madhe, ka mbush 15 vjeç, kanë dalë si familje në një lokal dhe kanë festuar të gjithë bashkë. Ai e ka thirrur shkurt Bina. E ndërkohë që vajzat rriteshin, marrëdhënia e dy bashortëve nuk shkonte siç duaj. Ilia, kur kanë filluar problemet mes jush në çift? Deri në 12 vjeç gocat ishin mirë. Sa u bën 12 vjeç pasaj filluan u largohen nga unë. Vajzat filluan të largohen nga ti. Po. Pse? Për cilën arsye? Punë shtëpis. Aha. Do fillon të uftof. Edhe me sa kuptova unë. Do babai dali nga shtëpia e trinde nona vet me gocat. Ndërrynde edhe vjera. Atëherë, për ta kuptuar edhe për publikun, juve keni patur një martesë normale deri kur vajzat kanë qenë 12 vjeç, apo keni patur mos marrëveshje të vazhdueshme? Deri 11-12 gocat mollshin qaf. Gocat kanë qenë shumë të dashura me ty. Vishim... Po me bashkëshorten si shkoje? Donë, deri 12 vjet, ishim... Po, mirë, nëse... Mirë. Me. Pastaj? Pastaj, deri 12 vjet, që fillon gocat të ftofe, të ashtu, të... Ndjeve që filluan të të largoheshe. Vinde dhe vjera në shpije, në jeri fisi, hajde si zonjë, hajde pi, qaj dhe shpirë dhe vedhe mos ndërryhe. So, e kanë këta spothevi dhe qyteti, fshati, ose veri, ose jugo. E kanë që këta Shqipërije mespe që ta majnë gosën, ose janë të lidhë me njëni tjetërin. Po. Kuse buri ose tjetër të qikohet shohë. E unë e kuptova, e thash, vinte i hikte, vinte i. Ja sa fillon pasaj, ku bëg e mas 2 vjetësh, po terori filloj, pasaj mas ka nja 5 vjetë, 6 vjetë. Me policie, me inspektora, qoshin policie, në i kohë që policia, rajoni mungjiste, për qumë punëtore, për gjithë, me gjithë, dherë të shefat e mëjë. Ne, i thoshin... Se ka denuncuar ish bashorta me vjerën? Po, gruje më tepër, edhe gocat mashin anën e... Dhe gocat kanë bajtur anën e saj. Po. Kur janë ftohur gocat me ty? Dhe pse janë ftohur gocat me ty? Pasaj ftofje filloi ka një 5-6 vjetë pasaj. Që... Po ajo gjesi që vdiq, ishte më ndryshe. Ishte elastik. Po mami mos, po babi mos. I fis edhe në mës vetë edhe mu. Babi punon, donë... Bande ata, kuse kjo e madhe, kjo bo Gjermone fare, ufto fare. Nuk donde, ja. Edhe kur shkoja në shpi, unë ose e shpi, pasaj këto 4-5 vjetë fillon, i thoshe nonës dhe telefon, erdi kë, kur do iki a i, donë, nona nga anë atjetë, kur do iki a i, kur do dali, donë, i di që s'kisha punë, se u minë e 10.000 lek në ditë, 9.000 lek që e në shpi,
edhe dilja me mi lek rrugve, që pjene i kafene, ja. Po shushur, shok e mi, që e këtëm, se në për kafe del punë, hajde i lije, thoshtë e tjetër në kafe, se të kam gjithë punë 4 ditë me boj vaj, me kjo. Po, e pishim i kafe gotra kitë, nesmen, robat e punës. Ilja, për të kuptuar, ti nuk e shkuar mirë me bashorten, dhe nga që nuk e në shkuar mirë me bashorten, edhe vajzat janë larguar gradualisht nga ti. Po, i afroja, i afroj mas vetës. I afrojen mas vetës. Unë i fisja, o, ba, jam babi ju, jo, ba, ba. Jesa, shushur që jam t'i vi urti mirë, nuk arist vras as gru, se ata e morve gjithë, vjeri, vjera, gjithë që Ilija nuk bo terror, nuk vret, nuk prese, të të gjithë dhe njerëzit. Kam i jetë që si jam zi me grushta me njerëz, me kështu, jo t'vras gru, në Së mdo, se du, ka gjykata, aty i ndana, si të ndajmë. Dhe në fakt, keni vendosur që të ndani, keni vendosur që të divorcojni. Po, i konë. Dhe shumë mirë keni bërë, pra ishko sa nuk shkoni mirë bashkë. Po. Në momentin që keni vendosur të ndaheni, sa ko ka? Do në pagesa është bërë. Bëjmë bërë letra gjitha të një, do në thrasin, tre seansa. Pak muaj. Një seansë do jetë ajo, zonja, dy seansa do jetë mu me avokatën. Si ka reaguar vajza? Për këtë vendim që keni marrë juve, për ndarje. Jo, më po flitë e shpia vjetë, aty kur antullat. Atëherë, për ta shpjeguar edhe për publikun. Kanë qënë në të njëjtën shtëpi, për herë të fundit, të katërt bashk, natën e tërmetit. Kur ra tërmeti i parë, i orës 3, në 26 nëntor, Ilija thotë se u zgjua, u vesh, zgjoj të shoqen dhe vajzat dhe ju tha që të dalin jashtë. A i thotë se mori vajzat dhe rozetën dhe dolen jashtë të katërt. Shtëpin e kishin në katë të parë, po ndërsa dilnin, tullat e kateve më lartë po binin. Grua së ti i ra një tull në këmpë. Vajzës së madhe, Sabinës, i ra në trupë. Tulla ishte mbuluar me tullat edhe në kokë. Ndërsa vajzës së vogël, Gjesit, tulla i ka rënë në kokë duke i dhe një goditje fatale. Kanë qenë shumë pak sekonda, kujton Ilija, veta ju rëzua nga tullat që i ranë. Kur u përmën thiri të shoqen, ajo ju përgjish dhe i tha si ishte rëzuar. Thiri vajzën e madhe dhe ajo i tha që ishte vrarë dhe dëmtuar nga tullat, ndërsa vajzës e vogël nuk ja dëgjoj zërin. Unë gritë thiri ambulancën e mori në kratë të bje në qua në spitalin ushtarak, për 4 ditë ka qenë në reanimacion në gjëndje shumë të rëndë, dëmtimet në kokë kanë qenë shumë të mëdha. Ilija i kërkoj ndim kryeministrit që ta qonte të bje në Itali për kurim, por mjekët e ndalonin transportimin e saj për shkak të gjendjes dhe me gjithë kujdesin e stafit të spitalit, e bija Gjesi pas 4 ditësh në kurim intensiv, humbi jetën. Është një rast i cili është pasqyruar gjërësisht edhe në media dhe besoj që e mban në mend si një nga rastet tragjike të tërmetit. Humbja e vajzës e ka shkatëruar përfundimisht familjen tuaj. Ka shkatëruar banesën tuaj, ka shkatëruar edhe familjen tuaj. Sepse tani vërtet procesi divorcit me bashorten po shkon drejt fundit, ti Ilija jeton vetëm. Ku jeton? Në kombinat. Palati i Lehtë, rruga Kisër Mili, shkalla 2. Shkalla 2. E shkalla 2 banoj vetëm unë, s'kam, kanik gjithë. Kanikur të gjithë, sepse palati është shpallur në rrezik, i rrezikuar. Ti banon aty në shtëpinë që të ka shëmbur tërmeti, sepse nuk e ku të shkosh. Sepse ndërkohë... Jo se nuk shkoj, po i thash, kam fletë 3 net e shpia re. I thash, o zonje, o gru, mjef qelsi që dhajt i rama, një qelsi. Edhe i qelsi poshë ashtu, e në... Shtëpin e ka marrë ajo, pra shtëpin që ka dhenë qeveria, që rimbursimin e ka marrë gruaja juaj. Ujmë të tre. E kuptoj. Unë gruja goca. Po, ju takon të treve normalisht. Por me qënë se jenë në proces gjysor, ato nuk pranojnë që të rinë me ty në shtëpi, apo ja? Ujo, pa u bo, e, pa u, nuk jefshin qelsin. Nuk e japin qelsin, pra ato nuk duan të jetojnë me ty në shtëpi. Nuk e dhanë qelsin se këshin deri të bashkia madhe të një femër një aty, se erdi inspektori zonës, Ferik Mema, i tha, zonja tha, jepja qelsin në burit, jo tha dhe kom urdhë nga bashkia madhe tha. Ma e për numrin, foli inspektori, me drejt, inspektori që i zonës, i tha, si është mua beti që i liepi qiku, s'ka qels, është buri, baba fisë që diqë. Jo, tha, kemi urdhë nga spitali u shtarak, tha, i lijet para kjide 8 dhe në 8 e qerek, 8 e i 10 i mjullet dera, e preo e. U si, e respektori i lijet, tha, bashkija është më lartë se policija, tha, asë që kam qabej.
I thashtu, që u kësikojnë verit, i thashtu. U kësikojnë diktaturës. Baba fisë, u jam babaj. Edhe kur erdi kryeministri, kur erdi kryeministri me kryetarin e bashkisë, i bën filmin Erion Velis, gruja goca, vjera, vlaj gruse, ne nuse vlaj gjithë, ata gënjën Erion Velien, Erion Velien tha të kjo, tha gruja, babaj Ilija Biçiku nuk është momentin, është e varezda, po pastro varën e gocës, që unë varën i kështë pastro në orë 9:20, edhe të ka unë i vogël, misë mame, merë një shok, o Ilija tha, do, po të vje kryeministri më duket, po jo me i thashun kryeministri, kësharë dhe i vuqiqi dhe i Maqedonisë. Kryeministri ka hallet e tjera, i thashun. Pastaj marrën këto hallet më mrapa. O zotin tha mu. Po dje kryeministri, po don po të merrte gruaja se na të kafi qon. Po se ajë në fasulën e gjë kështu. Po të merrte gruaja ose goca. Opa, atë se vje kryeministri për 10 minuta, unë ato buzi 400 lekë që në shtëpi. E kuptoj. Po. Ilija, atëherë që nga tërmeti, ju nuk jetoni më bashk. Jo, jo, jo. Jo. Tre net kam fletun, të edho ma vogël, atje të edho ma të shfjere. Vedëm tre net. Edhe... Pastaj? Kuse me ushim... Nga vajtë... Nga vajtë njëzit, të bo qoka, vajtë. Shumë atajtë. Ilija, e di që është moment i vështirë, pa me qokët e njëzve, kush i 10, kush i 10, kush 7, kush 3. Shumë mirë, më vjen mirë që të kanë ndihmuar. Do në qokët e gocës, ja, kjo 2000 lekë shifunit. 2000 lekë shifunit. Pa ta mbledhë ca lekë... Vajza është? Kjo është Jessica. Kjo është vajza që unë bjetë. Pa, pa, pa. Edhe ca lekë që pa ta rrujtë, ato 330.000 lekë, edhe është avokatis për ndarjen, e ne, e ja kështu. Ndërko, sa ko ke që nuk flet me vajzën tjetër, me Sabinën? Boja, dy... Da onë... Da onë bo kohë... Bo... Me thonë... Kjo është Sabina? E Sabina. Që e ka majtë më mirë se Gjesin. Po e kjene vogëlën. E ka majtë më... Ma asë. A kjo andë, dy suflaj që zemë, kjo e saj një. Saj bje fanta, dy, saj një. Dhe onë e kam... I kam gjithë kaset video, i kam gjithë filmume. Me datë lindje, me gjitha, me... Ti ke ardhur në program për të kërkuar një riafrim me Sabinën. Ti thua shasaj që ke nevoj për të. Po mdeshi goca, mje, po së mdeshi, tani... Kjo është demokraci. Po të da bëjmë një përpjekja? Po kusë me grunë... Më gruan e di që e kemë bjullu dhe shumë mirë që e kemë bjullu pra qëko sa nuk shkoni, pra qëko sa keni patur gjithë të debate, gjithë të probleme, e rëndësishme është jeni të qetë të dy dhe tjetë një gjë që është dashur nga të dyja palët, kështu që ne gjithë e si, ja kemi dërguar ftesën për të ardhur në program, edhe ish bashkëshortes Ilijas, edhe vajzës e ti Sabinës, dhe Ilija në qoftë sa to kanë ardhur, kanë pranuar ftesën është sot këtu për t'i kërkuar Sabinës që ta pranoj si baba dhe mos largohet. Shikojmë dorëzimin e ftesës. Para përshëndetje, sonde ndodhem në zonën e kombinatit Tiranë dhe kam dy ftesa, për Rozetën dhe Sabinën, po shkoj t'i kërkoj. Si, si aqohet, që ke? Po me jemi ato tërmetit. Kemi ato? Do përsh dhe dy hapat të tukaj? Nëse s'mund t'i fusë. Po me së ashtu. Zeta, si e, mi mbrafa, si t'u bësh? Mirë. Jo, më falë se ka marrë qikë në orë. Jo, s'ka gjë. Ti e një programin duhet... Po, e shikoj. Tani, me ka quar apo Stafat Arbana Osman, se kam një zarfë. Po, para se ta japë të të bëj një pytje. Je nga fshati Arbana? Po. Di që ke një vajzë, që quhet Sabina? Po. Është këtu ajë? Po. Të ta trasësh dhe atë? Së është një mëzjecë nga këmbë, së është dhe jo ashtu. Së fakt është ftesa dhe për Sabinën, brandoj të shetë aftoj. Nuk e tia do mundem të vi nga punë e këmbës. A të dhe ta shohë? Nuk e di. Mu po ikë. Shumë falim derit, natën e mirë. A
Atëherë do t'ju kërkoja, ju lutem qetësi, shohim nëse e kanë pranuar ftesën për të ardhur në program. Oni? Po, Arbana. Rozeta dhe Sabina e kanë pranuar ftesën dhe janë këtu me ne. Rozeta, mirë se vjen. Faleminderit që ke ardhur, Sabina, si e? Mirë, po ju. Pranoni si fillim ngushëllimet më të sinqerta, në emër të gjithë stafit të dua të bëj të lumtur për humbjen tuaj. Faleminderit. E ka qenë një rast që ne kemi ndjekur në media dhe na ka ardhur vërtet shumë keq. Atëherë, nuk e di nëse e keni parë programin, e njihni, e dini si funksionon. Atëherë, në këtë program vin njerëz të ndryshëm të cilët kanë qëllime të ndryshme. Natyrisht, qëllimi parësor është që të duan të bëjnë atë që kanë përballë të lumtur. Por vazhdimisht vinë për të kërkuar falje, vazhdimisht vinë për të lidhur një urë komunikimi. Ajo që duan të ju them është sa po ta shikojmë se kush ka ardhur, të ndjeni të dyra, nëse nuk dëshironi që të komunikoni, që të flasë, që ajë të flasë, ose ajo të flasë, të më thoni, nëse dëshironi të jepni një shansë të dëgjojmë, mund të dëgjoni dhe mund mos flisni, dhe më thënë, jeni ju ato që vendosni, okej? Okay? E shikojmë dhe pastaj më thoni, nëse mund të flasë apo jo. Për mu jo. Për ty jo. Për ty Sabina? As për ty jo. Sabina, kush është ky zotri? Barbu. A mund të të pyes se për cilën arsye nuk do që të flasë? Kam qenë 26 nëntor që jam mbyllur atje ku isha, herë e parë që dal dhe ky ka menjen për këto. Jo. Mos po zgjumi për fëmin që ma dhe, ky ka menjen, ky unë jam martu me këte që moshën 18 vjeç dhe deri sot s'ka pa një sekond qetësi, jo një minut. Deri sa miku fëmia, ky me mu, edhe pse isha në spital, prap vinte, jam unë komandanti, do bo që a the mund, unë jam i zoti shpis, më nëziu jetën me shërë, më iku fëmia. Me mu ky jo. Ska, që 18 vjetë, jam 23, kam 25 vjetë, një sekund, një një minut që të si, po një sekund, flas do të më shumë. Rezita, unë jam e sigur, jam e bindur që ti ke të drejt në ato që thua, dhe ti ke gjithë të drejtën në tëndet, mos duash të flasësh me këte njeri, sepse a i nga ka të reguar që juve jeni në proces divorci, dhe është shumë korekte nga ana jote që ta marrësh të vendim dhe të mos duash flasësh me të. Ftesa në fakt, a i e ka patur për Sabinën. Por duke ditur që Sabina është shumë ndikuar nga ti, jo. Tha që ju lutem t'ja dërgoni edhe Rozetës. Sepse a i ka diçka për t'i thënë Sabinës. Dhe t'ja thotë. Sabina do t'ja japim një shans, ta dëgjojmë. Nëse nuk do të flasësh me të, nuk do flasësh me të. Ta dëgjojmë se çka për të thënë pse ka ardhur deri këtu. Gjojmë. Ok. Forca, Ilia. Sabina. Vërtet e unë e motrën, e babi unë i gocën.
Edhe mund të ke bëm një gabim, një gjë. Po ti e di si të ka rrit babi, si të ashtu. Përnej, pasën, kur të marrë telefon, me vaj për hape, ba. Pasën, takojmi, sikur një një javë takojmi, ba, pimi kafe të rrim, se humëm motërën, ti humë motërën, humë gocën time. Edhe në, para i javë, dori në ondër, gocës, Jessica, babi tha, të e bun firme, tha, të e bun, si hijem dori e ty, të e bun firme, ba, për qdo ke gjesin tatë. Edhe, punë dhe Zotit, ti e di, edhe ty të kam majtë më fort, kam rritë, kam më shumë më mirë se gjesi, të kam majtë hopa, të kam majtë. Ani, me ndohë, ba, shikojë. Për momentin, po, do vi ditë, do më kërkosh, si të kërkoj onë. Për ne ka marrë të emision, të kërkoj dorën tate, shpirti. Turish me babin pak tu. Edhe babit shtetit do t'japi shpitre. I palë qelë, sa unë i palë qelë, sa dhe të kështi më baje. Shpia jo të shpia ime. Vedhe madhim të ako. Një kujë ma babi fotografi dhe tu ja, shpirti. Një kujë që ne vogullë tu. Tu jemi e familje, ka qemë gjesi 5 vjeç. Êshtë dhe nusja këto. Ishin vite, ishin kohë që kaloshi mirë këto. Një bëshim datë lindjet, sa binës dhe gjesit, vitë për vitë, vitë për vitë. Mesha vjerën, vjerën, bajanakun, motërën e kësaj, gjithë u mdjithëshim. Po? Sabina? Sa ko ke që nuk e takon kjo humbur komunikimin me të? Që 18 vjeqë. Që 18 vjeqë. Sa vjeqë tani? 21. Ke 3 vite që e ke mohuar. A mund të të pyes përse? Në ofendonte, më ndesherë. Një dhe mua dhe gjithë, në të shë ikë një të shpia. Në fujnë të. Këto neve nuk nëjë ka të reguar. Ilia, ti ke ardhur në këtë programë duke na kërkuar ndihmë për të rivendosur një komunikim me vajzën tënde, por nuk na ke thënë që i ke ofenduar. Nuk i kam ofenduar. Për kundra si këta, më shikoshin shtremën. Erdi ky, kur dhe iki ky, në i kohë që unë punoja që e legët shpi, unë gjithë punë, legët që punoja unë i shkruja. Dhe gruja që ishte që tani këtu... Tani, unë kam për para vajzën tënde që thot nga ka ofenduar dhe nga ka trajtuar keq. Po gënjen? Po, ku arriti njërë këmaj me që kam debatu që erdi policia e shumë, që... Po, unë që si huj. Donë, në shpinë time, donë, dy gocët edhe gruja, konsiderojë si huj. Edhe në gjukat që bë gjyqi pa 3 vjetësh, 2 vjetë e gjysë, që fitova 3 seansa gjyqi pa lek, pa avokat, pa gjë. E avokatja i thanusës, ti zonjë qëfëse nuk e do burin, meri fmit e i kritë e mamaja. Qëfëse do rritë, shpinë një thasë, që merë.
Edhe edhe mbull dy nuk e fut dot. Ti e di se si funksionon kur divorcohet një çift për punën e shtëpisë? Ke dëgjuar që shtëpia i ka takon gjysma njëri dhe gjysma tjetrit? Po. Ligji ndan ato ligji po. Po pra. Po. Asnjëri nuk ikën nga shtëpia. Shtëpia shitet takon gjysma njëri gjysma tjetrit. Apo jo? Po. Sipas. Po. Ikën 6 muaj, ikën 6 muaj, ikën me qira. Mas 6 muaj erdhi gjesi ditë e parë, ama baj tashun. Hajde më ne tashun. Si ditëllonja kjo që na gjeshe donde që hajde ba, i dashi 5000 lekë, hajde ne sa prap. E shive, pastaj mas 2 ditë erdhi me motrën e vet, ulën aty të shtëpia, hajde ba uluni. Fillon të çajtë aty. O ba nuk e fajti. Fajne ka nona, fajne ka daja, fajne ka tezja, ata na organizoshin, na çoshin rajon për të. Hajde më pa, vazhdojmë edhe shtëpia jonë. Mas tre ditë, dy ditë, tre ditë erdi gruja. Edhe kjo erdi, tu qajtë. Hajde bitha shumë, me gjithë se ju ka mojnë qafë. Lia, unë po shikoj një... Nuk do shiron që të... Jo. Jo. To e gjithë gënjeshtra të thot realitetin, kjo është për ma to, jo. Jo, jo. Faleminderit. Ba. Hajde. Në regu. Faleminderit. Faleminderit që si që keni ardhur. Faleminderit. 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 Janë të gjitha gënjeshtra. Ok, a mund më prisni 2 minuta sa ta përcjell dhe të më tregoni variantin tuaj? Po. Sabina, mund të rish këtu që të më tregosh variantin tënd të lutem? Sepse unë e kuptoj që janë të ndryshme. Ulemi pak bashk. Nuk do që ta shikosh babajnë. Nuk do që ta shikosh. Okej, do më japësh kohë sa ta përcjell? Po. Okej. Lia, më vjen keq, nuk duan të takojnë dhe nuk duan të flasin me ty, po flas pak me Sabinën për të kuptuar. Falenderoj shumë që ka ardhur në program. Po. Dëgjoj. Vazhdimisht këtu zgjedhin vi njerëz për kërkuar falje dhe ne pyesim për versionin e tyre të historisë, duke mos qenë hetues, duke mos qenë detektiv, ne nuk i dim dhe nuk dim t'i verifikojmë realisht se si kanë shkuar gjërat. Ne kemi vetëm variantin e tij, më kupton? Dhe duke dëgjuar variantin e tij, është një baba që do shumë të rilidhet me vajzën. Natyrisht që ne në momentin e parë duam që ta ndihmojmë që të rilidhet me vajzën. Edhe pse në këtë program ka patur histori tek të cilat edhe njerëzit janë pajtuar dhe unë nuk kam qenë dakord me zgjedhjen që ka bërë, por kush jemi ne që të gjykojmë, e kupton? Kështu që dua të qëndroj vetëm me ty 2 minuta për të të pyetur se çfarë të ka lënduar kaq shumë te ky njeri dhe pse nuk do t'i japësh një shans. Ja, dashë edhe kur motra ndrojet. Vinte edhe në spital, u lëriste. Në shumë gjëra. Çfarë në sy të politëve? Çfarë bënte? Vërtiste. Edhe kur diq motra, ja vëri, ja shkoj me të shumë ti. Ka thënë kështu për motra? Edhe kur erdi policia që bëri shërë, në ufënoj mua, para politëve. Qëfar të tha? Fjallë banale. Ti e ke mbyllur për gjithmonë në raportin me të. Mirë së është, po... Je më i qetë kështu? Po. Kjo ka rëndësi. Si e ti më i qetë? Si e ti më mirë? Mirë së është, motra i ku, papi, vetëm e mami, po... Një javë do qëndroj mirë, pas e do filloj prapë. Ti do rish me mamin ndërko? Po. Nuk do fare as flasësh në telefon me të, se ndoshta biseda në telefon nuk... Jo, jo. Jo? Në rregull. Unë të kërkoj ndjesë nëse të kemi shqetësuar, por ishte një sforco edhe një... Ishte një kërkesë nga ana e ti e fundit, ndoshta ishte një përpjekje e fundit për të rivendosur. Unë kur e shikoja që fliste më aq shumë dashuri për ju të dyja, më dhim sa i ka qarë në këtë studio shumë sot. Duket që është i vetmuar, duket që është keq.
Edhe kur shkuam te shtëpia re, e japëm derën, ai thoshte do ikim, është shtëpia ime. Jam unë komandanti, do bëni si them unë. Po sa iku vetë. Sodi dhe policin në shtëpi, se ndonte çelcat. E kuptoj, po ndoshta tani ndoshta që kanë vendosur të ndahen, të divorcohen, pra të ndahen ligjërisht, mund të shkojnë gjërat më kollaj në vend, pra mund të shikoj se cili pak jetën e vetë. Ndoshta nuk do keni më shqetësime sepse ata të dy përplaseshin me njëri tjetrin. Shpresoj shumë. Kam frikë ta përsërisë gabimin. Ke frikë ta përsërisësh. Kur e pe këtu, çfarë ndjeve? Asnjë. Asnjë. Thjesht, a vuajtje. Ka bërë shumë dëvuar, shtë ka lënduar. Shpresoj të jesh i qetë tani e tuti. Faleminderit që ka ardhur. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit që jeni duke ndjekur Duat Bëti Lumtur në ekranin e Top Channel, programin cili sjell ball për ball personazhe të ndryshëm, me histori të ndryshme, me dinamika të ndryshme në këtë program. Vazhdimisht ne këtu kemi patur të pranishme familje, të cilat janë ndihmuar nga Fondacioni Golden Eagle, fondacioni i cili për të dytin vit radhasi tek Duat Bëti të Lumtur ndihmon familje në nevojë, fal një cikli bamirësish që në fakt kanë në qendër kontributin tuaj. Në qoftë se ju konsumoni një kanaçe Golden Eagle, 5 lek shkojnë për bamirësi, kështu që do ta nisim një fushat të bukur që sot në studio duke bërë gëzuar bashkë me publikun, i kemi qerazur të gjithë me nga një Golden Eagle si kontribut ynë për histori të ndryshme këtu në program. Ja ku i hapën të gjithë, a ju alumsha juve. Merni energji sa të doni sepse sonte nata do të jetë gjatë. Është momenti tani që të presim personazhin e historisë së tretë. Ajo është Ermira. Nëse bjenë Ermira, si e? Najsi, e ja. Tëftoj të ulesh. Ermira është sot në studio sepse dëshëron të bëjë të lumtura tre vajzat e saj. Po ju atregojmë historinë e Ermirës që ka lindur në fshatin Grabjan të Lushnjës. Ka jetuar me prindrit dhe dy motrat, ka kryer arsimin 8 vjeçar dhe në moshën 17 vjeçare i prezantuan një djalë i cili ishte 10 vite më i madh se ajo. Ju duk serioz, e pëlqeu. Një vit më vonë u martua me të dhe shkoi në shtëpinë e tij. Martesa në fillim shkonte mirë, jetonin me nënën e tij dhe me vjerën Ermira kishte raportet mira. Ndodhte që i shoqi vinte në shtëpi i dehur. Ermira pyeste pse ke pirë, ai thoshte se festoi me shokët me që u martua. Ajo e njihte pak bashkëshortin dhe nuk mendonte se pija ishte një problem shumë serioz. Në vitin e parë të martesës Ermira u bë nën. Erdhi në jetë vajza e saj e parë, Kiara. Çifti e priti me një gëzim shumë të madh, por lumturia e lindjes së fëmijës u zbe nga raporti vështirë që vazhdonte të ishte me të shoqin. Gjithmonë më tepër ai vinte në shtëpi i pirë, ndonjëherë kur ishte i dehur, Ermira na ka treguar se ai ushtronte dhe dhunë ndaj saj. Ermira na ka treguar se ka çuar në vërmend ndarjen, por mendoi se do të gjykohej. Sidomos pasi u bë me fëmijë. Mendoj se zgjidhja ishte durimi. Dalem pa këtu Ermira, sepse vazhdimisht ne kemi diskutuar raste femrash të dhunuara në këtë, raste grash të dhunuara në këtë emision. Dhe jo më larkë se sa pak javë më orëpara në këtë studio, ka qënë një histori ku ishte një burë që kërkon të falje grua si e kështë e dhunuar. E ke ndjekur? Qëfar ke menduar ti për atë grua? Gabim. Gabim. Edhe unë ka menduar shumë gabim. Shumë në bimë. Në shpresë. Por a e pej se qëfar thoshte? A e ke dëgjuar se qëfar thoshte? Që për hirë të fëmive, të njëjtën gjë që ke menduar ti të historia që po lexoju. Për hirë të princeshave. Dhe ti mendoje që durimi është zgjidhja. Me shpresë të ndryshonte, do këthesh
ndryshe, por që jo. Jo, nuk ndryshoj. Jo. U përkejsua marrëdhënia atyre, bashorti rrinte me orë të tëra me shokët dhe pinte deri vonë. Punonte shofer kamioni dhe pagën e kishte të mirë, por shpenzonte shumë. Vitet kaluan dhe ajo u shtua dhe me dy vajzat të tjera. Edhe pse ndjeje bekuar me tre vajzat, shpesh mban mend se flinin edhe pa ngrënë, sepse i shoqi nuk sillte ushqim për to në shtëpi. Ermira e ka denoncuar në polici disa herë bashortin për dhunë, po të nesërmen e tërhiqte denoncimin sepse mendonte që ai është baba i vajzave të saj. Donjëherë Ermira merrte vajzat me vete dhe shkonte te familja e saj. Jati kishte thënë, nëse kthehesh dhe njëherë te ai, mos hajde më tek ne. Por Ermira e ka falur të shoqin. Thoshte se e falte sepse e donte, e falte sepse ishte baba i vajzave, e ndonjëherë e falte sepse kujtonte kohët e lumtura me të. Ajo mendonte që thellë-thella ishte njëri i mirë, por pia i kishte transformuar. Dikur ai la punën, duke patur vështirësi ekonomike, Ermira filloi punë në një fabrikë putësh, ku merrte 4000 lekë të vjetra në ditë. Nisej në 6 të mëngjesit dhe kthehej në darkë në shtëpi. Vajzat rrinin me gjyshen, por kërkonin mamin. Ajo i la punën në fabrikë dhe kujdes për një të moshuar, por pagesa ishte shumë e ulët. Pastaj nisi punën një market. Pronarja ishte një zonjë që e kuptonte. Por në atë moment kur mendoi që u qetësua pak, i nisën problemet shëndetësore. Kishte filluar të dhimte shumë koka. Pas një skaneri që bëri në lushnje, mjekët e këshilluan që të vinte në Tiranë që të bënte një kontroll më specifik. Në vizitën e parë mban mend që e shoqëroi bashorti. Dhe ka qenë kjo vizita kur Ermira zbuloi se kishte në kokë një masë tumoriale. U trondit, ishte viti 2017, gushti, kur u shtrua në spital që të monitorohej përpara operacionit. E la punën. I kërkoi të shoqit ta sillte në Tiranë, por ai nuk erdhi. Ndërsa ajo priste të ndaj data operacionit, babai i Ermirës bëri debat me dhëndrin dhe i zënë ngushtë nga kritikat e vjerit, ai vendosi të divorcohej nga nëna e fëmijëve. Pra, ti e dhunuar, dhe ai vendosi që të divorcohej. Kam qenë e shtruar kur është hapur divorci. Ke qenë e shtruar? Po. Ti nuk doje divorcoheshe? Kam tentuar shumë herë, po kthehesha mbrapsht. Kthehesha mbrapsht. Po. Derisa e mori ai vendimin. Po. Po pse më Ermira? Nuk e di. Nuk dua të gjykoj asnjëri. Kur Ermira u kthye nga spitali, gjeti në shtëpi kërkesën për divorc, u ndje keq sepse për të ishte një moment shumë i vështirë. E dinte që kishte tumor në kokë, priste të bëjë operacion dhe në vend mbështetjes i shoqi kërkoi divorcin. E kuptoj që divorcin në fakt duhet ta kishte kërkuar vetë shumë kohë më parë. U trondit para asaj letre. Vajza e madhe i thatë mos qetësohe që e pa të rështuar. Më mirë jetojmë vetëm dhe ti të jesh e qetë, edhe sikur mos kemi asgjë për të ngrënë. Kjo fraze së bijës i dha forcë. U prek pafund nga ato fjalë. Dhe i gjeti forcën në ato fjalë ta luftonte smundjen dhe t'ia dilte e vetme për vajzat e saj. I duhej të bënte kontrolle çdo 2 muaj. Vinte në Tiranë vetëm me ankth se si do të ishte gjendja këtë herë. Merte autobusin e lushnjës dhe kur mbërrinte zbriste të sheshi shqiponja. Merte vetëm një urban që e çonte të zogu zi dhe nga aty ecte për 40 minuta në këmbë drejtë qysë utëja. Ishte aq në vështirësi ekonomike sa që kursente edhe lekët e urbanit. Me to mund kishte bler një byrek. Se ndryshe nuk ja dilte dot. Ecte edhe qante dhe kur kthehej edhe pse e smur punonte në serat e lushnjës. Rrugën e bënde prap në këmbë, vajti ardhje 4 herë në ditë. Vajzat e saj e shikonin sa shumë lodhe dhe i thoshin, po je smuro ma, mos puno kaj shumë. Që ta ndimonin, ato bënin gjithë punët e shtëpisë që mami mos lodhej. Edhe 4 muaj pas divorcit, ajo jetoj në të njëtën shtëpi me bashortin. Sepse nuk e dinte se si do t'i shkonte operacioni dhe nuk donte t'i zhvendoste vajzat e t'i linte vetëm diku tjetër. Në tetor të vitit 2018, Ermira në njoftojnë se duhet bëj ndërhyrjen kirurgjikale. Tumori nuk ishte rritur, por rrezikonte të shkaktonte paralizë. Ermira ka ardhur vetëm në Tiranë. Prindrit i kishte të smurë dhe nuk donte të shqetësonte. Thjesht i lajmëroi që do operohej. Është nisur në orën 7 të mëngjesit dhe kam rritur në spital. Kishte frikë se operacioni mund ta lindte të paralizuar. Kur i thirrën emrin për të hyrë në sallë, dridhej, kërkonte vetëm vajzat.
I binte pa pushim telefonit të ish bashorti, donde të flista ati për vajzat, i shkruan të mesaje, po aji nuk ju përgjish. U fut në sal në orën 9 dhe doli në orën 5:30. Kur hapi syt, pati jëmën dhe motrën të koka. I pyeti për vajzat, por ato ishin me tjatin. Ish bashorti nuk jasoli as një dit për vizit gjatë qëndrimit të saj në spital. Kur doli nga spitali, shkojte e motra në Durrës, por nuk mundi të reziston dhe gjatë. Mori një taksi, vuri kapuçën në kokë, që mos i dukeshin shenjat operacionit dhe shkoj nga Durrësi në Lushje të merrte vajzat. Mori shtëpi me qira, nisi punë të serat, vetëm një muaj pas operacionit. Tani jetojnë të katërta bashkë në një shtëpi në qytet. Dhe Ermira i ka ftuar që t'i thotë se sa shumë i do. Çfarë jete kjo e jotja? Duket si një film. Ku e gjen ti forcën? Ato janë arsye që unë jam ende gjallë. Ato janë arsye që ti je ende gjallë. Sa vjet janë tani? 12 e gjysë, 8 dhe 6. Okej. Okay. Janë shurit e tua më të mira, besoj. Do jetë shumë emocionale dhe për ato. Ta shojmë momentin se si e kanë pritur ftesën, e shojmë bashkë. Përshëndetje Arbana, ndodhem në Lushnjë dhe jam këtu për t'i dorëzuar ftesat e tua Kiarës dhe dy motrave të saj më të vogla. Po nisim menjëherë për t'i takuar. Përshëndetje, si je? Mirë. Më të vish pak këtu? Po. Unë jam Petrina, vi nga programi Dua të bëj lumtur Arbana Osmanit. E ke ndjekur në njëherë? Po. E ke ndjekur apo qana po më duket mua? Unë kam një ftesë për ty. Ti je Kiara? Po. Ke dhe dy motra? Po. Ersa dhe Grita? Grita. Okej. Okay. Kam një ftesë për ty që të vish në program. Shë që ne të presim bashkë me motrat. Po. Faleminderit. Faleminderit. Petrina, na kanë ardhur tre bukuroshet apo jo? Po Arbana, kemi tre princesha që presin të vinë në studio. I mirë presim! Wow! Wow, sa të bukura! Ti e Kiara? Po. Okej, okay, kush është Grida? Kjo është Grida. Vuq pak. Edhe, ti e ke emrin? Ersa. Ersa. Ullu këtu Ersa. Okej. Okay. Po që keni shumë të bukra. Faleminderit. Kiara, po sa e mirë qënë këti. Më kanë thënë për ty, Kiara, që je shumë e dashur, që i ndimon shokët edhe shoqet, që i ndimon mamin të bësh punët e shtëpisë, është e vërtet? Po. Po. Për ty, Ersa, më kanë thënë që do të vishesh gjithmonë shumë bukur. Është e vërtet? Po. Po. Më kanë thënë që nuk do as rrobat që vesh Kiara, do rrobat e reja. Është e vërtet? Po. E shikon që i paskan gjitha informacionin? Për Griden më kanë thënë që është pak mistrece. Që vrapon gjithkohës. Që ka një dy shenja nga një mistreclik që ka bërë dikur. Hë? Që është vrarë pak në një mobilje. Është e vërtet? Po. Po. Goca, e keni parë emisionin ju? Po, po. E dini, do me thënë, se si funksionon këtu, që ndodhë këtu. Po, po. Ka ardhur dikush për juve sot. Nëse do t'ju pëlqej, do t'i apim fjallin që t'flas. Nëse nuk do t'ju pëlqej, nuk do flas. Po. E vendosni ju, okej? Okay. Mirë? Mirë. Kush e... Cila historë ju ka pëlqyër më shumë të emisioni? Janë shumë historë. Janë shumë, okej. Okay. Mirë, shojmë kush është. Dhe më thoni pasaj, mund t'flas apo jo? Mami. Se ka ardhur mami këtu Kiara? Nuk e di. Ta dëgjojmë apo jo? Po. Forca mami. Princesha. Jeni ju arsye që unë jam ende gjallë. Do më keni në krah gjithë jetën. Ju dua shumë.
Mami, ti kanë fjallët të? Tu kemi ardhë për dhe mesajët bukra? Sa të bukura që janë, të ngjajnë ty, janë të bukura si ti. E para mi fshini lotet, shpejt, Kjara. Të shikoj atë sytë e bukur. Tani që ta gjithdramatizojnë pak situatën. Më trego pak gabimet që bëjnë, mami. Grida bën gabime. Grida bën gabime. Ma e vogla një qikë, prenda. Po, Kjara është ideal për mua. Është për grua në atë shpi. Është për grua. Shtriu, mami. Se jesë mua, mami, edhe gatuan kur jam me kriza koke. Gatuan? Po. Gatuan ti Kjara? Qaj gatuan, moj? Më thonë dhe një gjë mua, se nën kam qëtë gatuaj. Gjëra që mund të bëj, gjëra të letë. He, qarë? Zij makarona, mund skuq. Ndo njerë dhe ndimoj mami që të bëj gjë. Kjara, 80% e gocave shqiptare, e nuseve shqiptare këtë punë bëjnë kur gatuajnë. Zjen makarona dhe ndihmojnë në një që të bëgjellën. Kështu që shumë mirë, ja. Është gocë e mirë, a? Shumë. Shumë. Për mua, po. E thonë, mësoj e se të gjitha. Është në të dhe mirë? Ka qenë e dhjetës, po kërën pak që sa i puri atë një telefon, kërën gocëa. Pse? Kërën nga mësimet. Që është sekuestruar telefonin të një. Kur të mbjeri fletën e lavdërimi si që ka prur për 6 vite, dhe merët telefoni pra. Kush i jep mamet, kush i ka bërë mamet më shumë shërbim kur ka qenë smor? Unë. Ti? Po. Cile ka qenë arsye pse ke dashur të sjellesh në emision? Si çdo nën, që janë arsye që unë jam ende gjallë. Ka plot arsye për nënën dhe fëmijën, por që unë shumë herë kam menduar rrugë tjetër, që edhe të jap fund. Oh, ose thuaj këtë punë në sy të fëmijëve. E di shumë mirë, Kjara, e di. Kjara e di shumë. Ngjë çikot. Goca, më tregoni pak për mamin. Qa është mami për juve? Qa mami është kjo njerë? Mami më e mirë që mund të ekzistoj. Pse? Qa bën kjo? Ajo ka bërë gjithë shka që mund... që asë njëri nuk mund të bëjë dot. Do zvarritim për ju. Qa keni qef ju të bëjni kur të rriteni? Unë kam... kisha qef të bëjse një doktoresh, po... tani kam qef të bëjnë një prezentuese si ti. Prezentuese si unë! Po ti hajde këtu, hajde. Hajde se më doli fati! Më doli fati dhe mua më në fund. Më doli fati dhe mua më në fund, bëjca, ko pushim, se ngella këtu, kam 20 vjetë në Top Channel, qëton për shton. Do t'a prezentosh ti? Shife që do bëjmë, a i ke parasysh që lexoju një letër? Po. Këtu? Okej, do t'a lexosh ti letrën që është shkruar për mamin, okej? Po. Hajde, ulemi bashkë këtu. Do afroheni të dyja motrat bashkë? Jo, këtu si që prezentusja. Ashtu. Ullu këtu prezentusja dhe lexoj letrën që mami ka shkruar për ju. Fillon këtu. Të dashura Kjara, Ersa dhe... Prit, filloj... E para njerë këta që i ka zënë gjumit duhet Duart Rokasin se nuk ju dham Golden Eagle Cup. Jepu pi energjike këtyre prap lëftohor janë... Ke historia e fundit, nuk mbajnë më këta.
Kemi edhe një tjetër që gati në gjumë është edhe ai, që quhet Alban dhe që është djalit e audio, që do na vër pak muzikën. Gati jeti. Kemi edhe një xhaxhidi që e kemi të regjia, që e kemi gati. Ai nuk flen, ai rri deri vonë dhe fillojmë me letrën. Fillojmë. Të dashura Kiara, Ersa dhe Grita, sot jeni bërë shumë të bukura. Më dukeni si zonjushat e vërteta, dhe kur e shoh më duket se nga mbra më jeni rritur akoma më shumë. Dhe sonte e ka zemrë plot. Sa herë jam ndjerë e lodhur në punë ose e lodhur në spital, kam mbyllur shtyt dhe ju kam menduar e ja kështu se qeni tani, të trija afër njëra tjetrës. Dhe jam çlodhur, sepse mama çlodhet nga fytyrat e fëmijëve dhe nga buzëqeshjet e fëmijëve. Sonte ju kam sjell te teta Arbana, vetëm që t'ju them se ju kam shumë xhan dhe i dua fort fort. Ju jeni arsyeja pse unë jetoj. Ta vazhdoj të ta Arbana. Po. Ma shpirt. Ej, kur thot, kur jep mami një mesazh, ka ishtë bukur dashurje, ka ishtë fort, si ky. Këto lotët e dion që janë lotë lumëturie dhe gëzimi, por... Do bëhemi të fort dhe nuk do qajmë. Okej. Okay. Mami do t'ju kërkoj edhe falje, që ndoj njëherë mërzitet kur bëni gabimet të vogla fëmijash. Mërzitem kur Grida rëzohet dhe i dhëm dora. Mërzitem kur Ersa kërkon rrobat e reja, se nuk do rrobat e Kiarës. Mërzitem kur Kiara nuk ja del dot me ju dhe vion. Po dhe këto mërzitje janë të bukura. Dua t'ju falenderoj që më keni kuptuar. Që e keni kuptuar se unë jo gjithmonë mundem t'i bëj gjërat siç kam dëshirë. Ama gjithmonë do përpiqem të bëj gjërat e vogla që mundem t'ju shoh ju të qeshni. Nëse nuk do mundem t'ju blej një fustan të ri, do gjej një më pak të ri. Nëse nuk mundem të gjej një çantë të re, do gjej një më pak të re. Nëse nuk mundem të gjej një dhuratë të bukur, do gjej një dhuratë më pak të bukur. Një si ti u doja, doja, doja të këtë jet. E u shtoja e të njoja, së shkjo e vërtet. Ma ty nuk doja. Nuk e besoja, se du ma ty për jet. O, ju ka nasa shoqet vogla që ti përqafojnë fort. Ju jeni si tre kukulla që i kam mundëruar kur isha fëmisa ju. Unë nuk jam një mama prallash, por kam lexuar shumë prralla. Dhe e di që prallat e kanë fundin e bukur. Ndaj për çdo ditë që ndjeni pak të mërzitura, duhet ta dini që do kaloj. Sepse ne do jetojmë të lumtura për gjithmonë. Unë nuk jam asnjë mama e varfër, sepse kush tjetër si unë ka tre vajza që kujdesen për mua që më duan kaq shumë. Unë jam mamaja më e pasur në botë. Jam e pasur se ju kam ju. Jam e pasur se çdo mëngjes dhe çdo mbrëmje flej dhe zgjohem me dashurinë tuaj. Kam tre princesha në shtëpi. Dhe Grita mos u habit, as mos u mërzit kur shkon në shkollë dhe mësuesja nuk të thotë ja princesh, sepse ti je princesha ime, Grita. Dhe askujt tjetër. Unë nuk dua të të ndaj më askënd. Unë jam mamaja e tre princeshave dhe ju jeni mbretëria ime më e madhe. Sa princesha të bukura u bët. Sa e bukur që në këtë zime. Sa të bukura jeni të treja. I keni qef prallat me princesha? Ti s'jema për prallat, apo të shikon edhe ti prallat? Le zon libra. Po juve i keni qef prallat me princesha? Po. Po, i keni qef shumë mirë. Moj Fatmira, moj Fatmira, ke shkruar një letër shumë të bukur të cilën nuk do ta lexojmë, Fatmira. Kiara, e mban mend letrën që më ke shkruar para operacionit? E ruaj atë letër sepse kam nevojë të lexoj fjalinë në fund. Më ke shkruar: "Të dua shumë, shumë, shumë. Sa nuk të do njëri në këtë botë." Ti më ke larguar që të gjithë.
shpirt. I ke shkruar letër mamit ti atëherë? Ej. Po çtak si rat kanë, po shive si qajnë ato të shkretat për para, i shikon që po qajnë të gjitha. Gjitha këto zonja këtu. Do t'i fshim lotët tani. Cila është gjëja më e bukur që ka ndodhur? Që mami është këtu me ju dhe që është mirë tani? Do t'i gëzohemi kësaj? Që ju keni ardhur te emisioni? Që mua do të më zësh vendin shumë shpejt? Çfarë emisioni ke që të prezantosh tu? Në Top Channel. Përveç Duas. Në Portokallin. Portokallin? Po. Shumë bukur se dhe Gjemit i ka ardhur koha dalin në pension. Na ka të shmëndur edhe ajo. Na ka të shmëndur edhe ajo. Sa vite ju bën dhe asaj te Portokallia? Nuk e lëshojmë vendin kollaj neve, kështu që duhet vish ti dhe gota si ti që të ikim ne. Goca, dua t'ju falenderoj shumë që keni ardhur te emisioni. Ma keni bërë emisionin shumë të bukur, edhe pse jemi prekur pak, por kanë qenë emocione të bukura për mamën tuaj që është shumë speciale dhe shumë e mirë që ka dashur të bëjë të lumtur. Jeni kënaqur? Po. Ha, princesha. Do ta përqafojmë fort mamin. Ta heqim te ekranin. Po. Okej, e heqim. Gota ishte në prapasken dhe po priste aty. Me maman tuaj kemi treguar historinë e saj që nuk është një histori shumë e thjeshtë, është një histori me sakrifica, me mundime, me lodhje, me momente shumë të vështira. Dhe programi Dua të bëjë lumtur në bashkëpunim me Fondacionin Golden Eagle dëshiron që t'ia lehtësoj sa do pak punën mamit tuaj për t'u rritur të trejave me një ndihmë, me një kontribut të vogël që do të vijë tani. Ja të kështë, është një qek nga Golden Eagle me një shumë të taktuar parash që shpresoj shumë të të letësoj sa do pak gjithë punën që ke për të rritur këto yjet mrekullueshëm dhe urojmë gjithë më të mirat për ty. Shumë faleminderit. Faleminderit, faleminderit që keni qenë në emision. Faleminderit. Je ftuar të vish kur të duash, okej? Në rregull. Të ndihmën e keni për qiran në shtëpis. Ky është kontributi nga Golden Eagle, që është kontributi për juve, ndërsa është një çift nga Franca që na ka shkruar komor para, ku ka dashur të ndihmoj një familje. Ne kemi zgjedhur ju, duke e ditur që keni nevojë, ata do t'ju paguajnë qiran në shtëpis për 6 muaj, përveç kësaj ndihme. Nuk kanë dashur që të bëhen publik, nuk donin fare që të përmendin emrat e tyre. Janë thjesht një çift shqiptarë që jetojnë në Francë. Dhe ju nuk e keni idenë se sa shumë shqiptarë të tjerë ndihmojnë familjet e prezantuara tek Dua të bëjë të lumtur. Martina, por jo vetëm, raste të tjera të paraqitura në program, kanë mbledhur shumë atë konsiderueshme parash ka kontribute minimale të dhëna nga familje shqiptare në Shqipëri dhe jashtë, dhe tashmë duket se historia e tyre frymëzuese ka prekur zemrat e shumë njerëzve dhe të paktën kanë diçka pak më të lehtë. Ne nuk mund të zgjidhim problemet e jetës, po mund të lehtësojmë sa do pak. Faleminderit ju, dashur. Faleminderit shumë. Kjara bukuroshe. Do ta mbyllim bashkë emisionin. Okej, okay, vetëm ne të dyja, vetëm ne të dyja. A mund të bëni përshëndetje? Të bësh përshëndetje? Po. Vazhdo mami. Po ç'i përshëndetje më? Po e di që në televizion, po se do bëj përshëndetje, nuk të merr njerëz seriozisht. Kë do përshëndesesh ha? Dua të përshëndes të gjithë mësuesit e shkollës që më kam mësuar mua nga fillimi i kopsit deri në këtë moshë jam tani dhe gjitha shoqjet e shoqjes po ndiqin në këtë moment. Ah, okay, mësueset edhe shoqjet patjetër. Je gati ta bësh ti mbylljen e emisionit? Po. Okej, okay, un po iki, e gjithë studio është e jotja, publiku është për ty, mbyllje emisionin, dua të bëj të lumtur me falënderime me të gjitha gjërat. Ke parasysh? Po. Okej. Okay. Kamera është aty.
në falenderoj të gjithë publikun që na ndoqën për këtë natë të mrekullueshme drejtuar nga Arban Osmani dhe ju uroj të gjithëve një natë të mirë. Mirëfarsi. Bravo. Bravo. Monela ka zgjedhur studion e Duat Bëjt Lungër për të thënë sot gjyshit e saj që nuk është vetëm që jeni me të dhe që duhet ta gëzojë, duhet ta gëzojë çdo ditë si të jetë e fundit. Sa njëri sinqert që je ti, sa njëri dashur që je ti, sa njëri nuk e di e mrekullueshëm. Faleminderit për këtë gjyshi. Shiko këtë kemi sjell sonte gjyshi. Duhet të pësoje disa fjallë nga zemra, shumë sinqerisht. Unë e pash që ti ke shumë njëpër e mbesa që duen shumë. Por të adishe sot, ke edhe një njëp tjetër, pak më zhur ma gjithë si puna ime, po ke edhe një njëp tjetër që shtohet. Në tërmetin e 26 nëntorit, ka humbur në mënyrë tragjike vajzën e ti. Por, si pasoje disa ndodhive që në jetën e ti, bashkëshortore ka ndodhur pas tërmetit, ka frikë se po humbet edhe vajzën tjetër të ti. Vërtet e unë e motrën, edhe babi unë i gocën, edhe mund ke bom një gabim një ja, dhe ti e di si të ka rritë babi, si të ashtu. Na ofendonte, vëndë e shërë, jene mua të gjysim, e të shë i këndi të shpia. Nuk i kam ofenduar, për kundra si këta, më shikoshin shtremën, erdi ky, kur dhe iki ky. Nuk dëshiron që të... To e gjithë gënjeshtra të thot realitetin, ky është pëm ato, jo. Mori shpi me qëra, nisi pun të serat, vetëm një muaj pas operacionit. Tani jetojnë të katërta bashkë në një shtëpi në qytetë. Dhe e mira i kaftuar që t'i thotë se sa shumë i do. Mami. Jeni ju arsye që unë jam ende gjallë. Do m'keni në krah gjithë jetën. Programi Duat Bëjt Lumtur në bashkëpunim me Fondacionin Golden Eagle të shëron që t'ja lehtësoj sa do pak punën mami tuaj për t'u rritur të trejave. Faleminderit, faleminderit që keni qenë në emision, faleminderit.